demokratë, këta kemi votuar. Kjo është opozita që duam. E ka me dëshirë të madhe të qeverisi, por nuk qeveriset kështu. Qeveriset duke ta dhënë si Belinda. populli. 50 milion euro në xhep. Ta tregoj Fieri ty yll, ta tregoj Fieri, ta tregoj Fieri. Mirëdita! Hapim seancën plenare. Në bazë të nenit 30 të Rregullores, ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Ju lutem, të gjithë deputetët të zënë vendin, të respektoni Rregulloren. Respektoni Rregulloren. Deputetët të zënë vendet dhe të ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot në rend dite kemi miratimin e procesverbalit të seancës plenare të datës 11.12.2025. Pika e dytë, njoftime. Pika e tretë, projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati”. Bërë në Riad, më 22 nëntor 2024. Projektligji “Për kujdesin alternativ në familje në Republikën e Shqipërisë”. Pika e pestë, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 10221, datë 4.2.2010, “Për mbrojtjen nga diskriminimi”. Pika e gjashtë, projektligji “Për disa ndryshime dhe shtesa...” Dëgjohet. Dëgjohet. Okej. Hajde, mbaj hapur. Në ligjin nr. 16/2018 “Për diasporën”, të ndryshuar. Pika 7, projektligji “Për vullnetarizmin”. Pika 8, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 155/2020 “Për ndryshimet klimatike”. Pika 9, për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve. Pika 10, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 25/2022 “Për mbështetjen dhe zhvillimin e start-up-eve”, të ndryshuar”. Pika 11, mocion “Për zhvillimin e debatit për masat e marra nga Shqipëria për luftën me tolerancë zero ndaj krimit të organizuar”. Pika 12... Zoti Berisha, s'ju lejohet kjo. Projektvendimi “Për emërimin e drejtorit të Përgjithshëm të Institutit të Statistikave”. Pika 13, projektvendimi “Për miratimin e disa ndryshimeve në vendimin nr. 28, datë 18.6.2020, “Për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë”, i ndryshuar”. Pika 14, projektvendimi “Për miratimin e organikës dhe klasifikimit të pagave të punonjësve të administratës, pas mbarimit të mandatit të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit”. Pika 15... Të mbarojë Parlamenti! Pika 15, diskutime për çështjet ligjore jashtë rendit të ditës. Para se të fillojmë me rendin e ditës, kryejmë procedurën e betimit të Avokatit të Popullit. Në seancën e datës 11.12.2025, me vendimin nr. 111, datë 11.12.2025, nga Kuvendi i Shqipërisë është zgjedhur Avokati i Popullit, zoti Endrit Shabani. Në bazë të nenit 4 të ligjit “Për Avokatin e Popullit”, i ndryshuar, e kam ftuar zotin Shabani për të bërë betimin në seancën e sotme plenare. Ftoj zotin Shabani të futet në sallë. Do të lexoj tekstin e betimit dhe ju, zoti Shabani, do të betoheni. Betohem se gjatë kryerjes së detyrave të mia do të mbroj kurdoherë liritë dhe të drejtat themelore të njerëzve, pa dallim, në përputhje me Kushtetutën dhe me ligjet e Republikës së Shqipërisë. Zoti Shabani. Betohem. Suksese dhe punë të mbarë! Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Zoti Balliu, ju lutem, ju lutem ndërprisni veprimet e dhunshme dhe uluni. Ju kujtoj, ju kujtoj rregulloren, në bazë të rregullores ju jap masën e parë tërheqje vëmendje. Zoti Balliu, zoti Balliu. Zoti Balliu, largohuni nga ndenjëset e ministrave dhe uluni. Zoti Balliu, jap masën e dytë vërejtje. Zoti Balliu, jap masën e tretë heqje e drejtës së fjalës për sot. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po deputetët, po deputetët. Po të ulen deputetët pra dhe të ikë dhe garda. Të ulen deputetët dhe të largohet garda pasi të ulen deputetët. Po uluni pra dhe ta nxjerrim gardën, patjetër. Po si, po si ta bëjmë Albana? Po si bëhet Albana? Po si ta bëjmë? Të shkatërrojmë parlamentin? Miratimi i procesverbalit, po çfarë të bëjnë ata, o zoti Bardhi, çfarë të bëjnë ata ndërkohë që këtu bëhen veprime të dhunshme? Si, në ç'mënyrë? Në ç'mënyrë? Si, si Bardhi, si? Si të ikë garda? Ju jeni duke bërë veprime të dhunshme, duke Procesverbalin e keni marrë në rrugë elektronike, ka ndonjë vërejtje? Miratohet procesverbali. Kalojmë tek njoftimet, ju njoftoj se në Kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar 2 nisma nga Këshilli i Ministrave, 6 nisma të deputetëve, 4 interpelanca. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në faqen e Kuvendit në internet. Ju njoftoj se në bazë të nenit 14 pika 1 e Rregullores së Kuvendit, delegacioni i Asamblesë Parlamentare për Bashkëpunim Ekonomik Detit të Zi, PABSEC, deputetja Briseida Çakëri caktohet anëtare duke zëvendësuar deputetin Ceno Klosi. Gjithashtu, ju njoftoj se zoti Skënder Pashaj merr detyrën e kryetarit të delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Mesdheut, PAM, dhe zonja Klodiana Spahiu vijon si anëtare e këtij delegacioni. Vijojmë me rendin e ditës. Ju lutem, zini vendet, fillojmë diskutimet për rendin e ditës. Zini vendet. Zini vendet të gjithë deputetët që janë ngjitur të ndenjëset e qeverisë, Këshillit të Ministrave, të ulen poshtë. Ju kujtoj rregulloren, vërejtje për të gjithë deputetët që po shkelin rregulloren. Zoti Bardhi, zoti Bardhi, nuk mund të fshihemi mbrapa gishtit. Ju lutemi, kjo nuk lejoni parlamentit të zhvillojë punimet, të zhvillojë punimet. Zoti Balliu është përjashtuar nga seanca. 5 minuta pushim derisa zoti Balliu të të të, të lerë sallën dhe rikthehemi të vijojmë, urdhëro, të vijojmë më vonë. 5 minuta pushim.